Mos ushqe shpirtin me urrejtje biri im. Mos të lutëm, edhe kur të qëllosin, edhe kur të më lepsin së mundje të paqena. Fjallën, mendimin e drejt, për të avrasin. Nga dhe që shkon, lampën me vete, poshtë lampës gjendet teri. Ruaj e gëzimin si diçka të shenjtë. Helm e vrerë, mos hidhë as në kosh të mbeturinave. Ruaj e paqen e brendshme, këtë pastërti hynore. Leran e bëri botën, kjo se mundje kopzez. Kulim ka pasur e do të ketë gjithmonë birë. E di, një mend e di. Nuk e ketë let me shtatë plagë në trup, ta falësh fajin. Po ti, bëj e birë. Duaj e jetën me gjithë shpirt. Edhe kur gjendesh në zgrip të dzingonës, s'ka ku për nem e mallkime. E ke parë kur të putim sytha, shajm diellin, dritën, lulet, bekimin. E jeta asnjëherë nuk mban mëri hatërmbetje. Na dhuron pafund gjallim kjo mrekulli hynore. Bëhu dritë për të tjerët birë, shtrydhe nektarin që të ofron ekzistenca.